shkruan Shaban Murati. Fenomeni i ri diplomatik i akordimit të dekoratave të Çelësit Ballkanik për Serbinë apo për Serbska Republikën përbën një sinjal tepër shqetësues për shtetet sovrane të Ballkanit Perëndimor dhe të gjithë Ballkanit. Është shqetësues sepse inkurajon shtete agresive dhe militariste si Serbia që të intensifikojnë ambicjet e tyre të aneksimit të territoreve të shteteve të tjera me devizën e botës serbe apo të Serbisë së Madhe. Është shqetësues sepse u tregon shteteve të rajonit se modeli destruktiv i sjelljes rajonale merr përkraje në diplomacinë europiane. Konfuzioni dhe dizorientimi në diplomacinë europiane dhe ndërkombëtare, ku në vend të dënimit të Serbisë dhe të Serbska Republikës shpallën çelësa të stabilitetit ballkanik, krijojnë kushte të favorshme për maskimin e forcave destruktive në rajon. Tingëllon ironike dhe tallse për shtetet dhe popujt e Ballkanit Perëndimor që Serbia, e cila po ngre erërat e luftës në Bosnjë dhe në Kosovë, del dhe shpall se po bashkon Ballkanin Perëndimor për zonën e përbashkët ekonomike apo për integrimin ballkaniko-perëndimor. Presidenti serb Vučić flet për paqen dhe parajsën që do të sjellë projekti i tij i Ballkanit të hapur, në të njëjtën kohë që nxit luftë në kufit e Kosovës dhe në Bosnjë. Serbia e përdor Ballkanin e hapur si mbulesë të ambicies serbe për përfshirjen e shteteve të Ballkanit Perëndimor në hegemoninë serbe. Pikërisht për këtë strategji e vlerëson politikën e Vučićit diplomati i rus Mihail Plisjuk, i cili shkruan më 4 nëntor në idaily.ru se Serbia, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria e Bashkuar me ta po krijojnë para syve tan projektin integrues të Ballkanit të hapur, dhe për presidentin Vučić kryesorja është që të sigurojë Serbisë praninë e nevojshme maksimale në Ballkan. Kështu, në mënyrë të sigurt, Serbia bëhet lider rajonal. Diplomacia ruse është tepër entuziaste për projektin e Vučićit dhe lavdëron atë se që nga koha e Titos ai realizoi përsëri rëndësinë e Serbisë në arenën ndërkombëtare. Strategjikisht Rusisi intereson roli qendror, drejtues dhe hegemon i Serbisë në Ballkanin Perëndimor. Por çfarë mund të interesoj BE-s apo NATO-s roli i qendror, drejtues dhe hegemon i Serbisë filoruse dhe antiatlantike në Ballkanin Perëndimor? Si nuk arrin ta kuptojnë shtete si Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut që ranë në dashuri me shikim të parë me projektin serb, se diplomacia serbe ka hapur sirtarët e Federatës Ish Jugoslave për t'i aplikuar sot? Si nuk gjejnë kohë zyrtarët e lartë të Tiranës të lexojnë pak faqe histori të Jugosllavisë dhe të mësojnë se gjithë përmbajtja dhe premtimet e Ballkanit të hapur bashkë me 4 apo 5 lirite ungjillit diplomatik serb kanë qenë të realizuara në Federatën Komuniste Jugoslave, ku bënin pjesë 5 shtete nga 6 të Ballkanit Perëndimor. Madje kishin më shumë liri të qarkullimit të mallrave, kapitaleve, punësimit dhe të shërbimeve brenda Federatës Jugoslave, nga sa premtojnë sot të dalldisurit e tymosur të projektit serb. Nuk ka logjik historike, politike, diplomatike, ekonomike e të tjerë që mund të justifikoj kthimin në formë të re në federatën e dikurshme të shteteve që ikën nga ajo federat mbytëse, me premtimin për të rishijuar prap ato 4 apo 5 lirit që kishin në federat. Çudia e çudirave është përse Tirana zyrtare ka kaq etje të bëhet Republikë Jugosllave e Serbisë dhe nuk i kërkon më ato 4 lirit të integrimi europian në BE. Askush në Tiranë nuk është në gjendje të thotë se ka diçka të re në Ballkanin e hapur që nuk e kanë pasur Republikat e Federatës Jugosllave. Udhëtimi ballkanik, pandalimi kamionëve dhe i shalqinjve tingëllon si diplom profanësh. Në dritën e këtyre zhvillimeve ballkaniko-perëndimore bëhet edhe më e pakuptueshme se mbi cilat llogari strategjike apo gjeopolitike ndërtohen këto taktika diplomatike që dekorojnë me kyçe apo çelësa nderi shtetet dhe forcat destruktive në Ballkanin Perëndimor. Këto taktika të gabuara diplomatike jo vetëm nuk i qetësojnë situatat, por i komplikojnë sepse rrisin agresivitetin e Serbisë dhe të Serbska Republikës ndaj shteteve të Ballkanit Perëndimor. Çelësi i stabilitetit dhe i sigurisë në Ballkanin Perëndimor është Aleanca Atlantike, ku bëjnë pjesë 3 shtete të këtij mini rajoni. Klasifikimet e tjera janë të gabuara dhe të dëmshme për Ballkanin Perëndimor, shkruan Murati për gazetën Dita. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.